Posti i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit nuk po gjen qetësi dhe stabilitet as me Muhamet Rumbullakun, të konsideruar prej kryeministrit Edi Rama, kure emëroi si eksperti profesional dhe organizativ që do të reformonte policinë e do shpartallonte krimin. Por 8 muajt e tij në detyrë tregojnë se situata e sigurisë publike u bë më keq se në kohën e paraardhësit Gledis Nano, mbasi Rumbullaku i la terren të lirë aktivitetit kriminal të çdo lloji, sidomos rikthimit të krimeve të rënda në mjediset publike. Siç duket, kjo situat pas sigurie në krejt vendin duke e mbushur kupën me vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj në mes të ditës në Shëngjin, ka detyruar kryepolicin Muhamet Rumbullaku të kapitulloje të dorëzoj çelësat. Sipas një informacioni tepër të sigurt nga burime brenda kupolës së policisë, drejtori Muhamet Rumbullaku ka dorëzuar dorëheqjen te kryeministri menjëherë pas kthimit nga inspektimi i vrasjes në Shëngjin, që rastisi me ditën e rikthimit të Edi Ramës në punë pas operacionit. Dorëheqja e tij ka qenë në formë së prerë, por kryeministri që ka parë këmbgulljen e Rumbullakut dhe periudhën zgjedhore, ja ka shtyrë dorëheqjen pas zgjedhjeve të 14 majit, që mendohet se zëvendësimi i tij do bëhet në muajin qershor. Madje Muhamet Rumbullaku e ka vendosur largimin megjithse sipas informacioneve. Ministri Bledar Çuçi dhe qarqet e interesave të pista jashtë policisë që janë favorizuar prej tij në aktivitete të paligjshme i kanë kërkuar të vazhdojë në detyrë. Kryeministri Edi Rama dhe ata që ndikojnë e diktojnë te ai për emërime e shkarkime të nivelit të lartë në polici kanë filluar të mendojnë për një drejtor të ri të bindur si Rumbullaku që do jetë i 6-ti në 10 vitet e pushtetit të Edi Ramës dhe i 3-ti gjatë detyrës së Bledar Çuçit. Nga të gjitha sondazhet ka rezultuar se në 30 vitet e tranzicionit, Ardi Veliu mbetet drejtori simboli bashkëpunimit me trafikantët, vrasësve me pagesë, dekonspirues aksionesh, manipulues i provave në vrasje dhe i korruptuar nga grupi Ndrangheta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.